Mm-hmm. Where would you go, a dinosaur? I don't know if it goes this way. Oh, where'd you go? Wow. Yeah. Wow, dinosaur Vogel. Trixie. Yeah. Oh. Thank you. Thank you. Oh, dinosaur. Hello. Oh, dinosaur! Oh, shh, dinosaur! Look at dinosaur, the vogla. Oh, the kid Julia! Wow.
bukur, e qikan, edhe bebat po e qikan, qikan. Shikoj, ka gjitha çuni këta. Shikoj, sa e vogël. Nuk e frikë atë çburi ma. Babika, babika. Ka xham, babika, xham. I kanë ikë dorë, shikoj, shikoj, shikoj. Oh, ku bëj ikë këta jon? Po çaj hipa këtyre fare. Po çaj kanë vënë atë. Sa them pula ka origjinën nga dinosaure. Po shikoj vogël, shikoj ky vogël. Ti janë kështu që kanë dal shpendët, ti janë si pun gjithë shpendët me flesh. I ka bati. E ka çuni ke shtëpi edhe këta. Po se ato gojën ai. Wow. Wow, sa i madh ke. Televizor një është origjinal. Kaç ka qenë gjithë vërtet ai, bëta. Wow. Papi. Ai thon shyrën ai. A ka çunë ke shtëpia këta? Ebe? Ebe çunë. Ebe çunë. Pishi. I ka buku ku ka ku ku ka ku. Ti deve të ngjitesh. Ja. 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 Dale, dale.